Në këtë rast do të mësojmë edhe për opsionin ose më mirë me thonë për qerms bar që gjendet kryesisht gjithmonë në pjesën e djathtë edhe që kemi 5 opsione. Opsioni i parë është search që mundson kërkimin e dokumenteve, aplikacioneve ose mundësive tjera duke shkruar emërtimin për atë që dëshirojmë të kërkojmë. Opsioni tjetër share mundson veprime të ngjashme me opsionin copy and paste, me që rast do të mund të kopiohen foto, web adresa e të tjerë dhe të bartën në aplikacione tjera. Opsioni start mundson kalimin në start screen ose desktop. Ndryshohet domethënë pamja e ekranit në start screen dhe në desktop. Opsioni tjetër devices prezanton pajisjet, gjithë ato pajisjet që kemi të kyçura në kompjuter, për shembull monitori, shtypsi, skaneri e tjerë e tjerë. Dhe e fundit është settings që mundson qasjen në rregullimin e opsioneve të përgjithshme të punës me kompjuter ose të aplikacioneve aktuale. Punën me programin Control Panel, rregullimin e parametrave të shfrytëzuesve, ndihmën e nevojshme, kyçjen e Windowsit e tjerë. Një mundësi e mirë për të kaluar për një aplikacioni të hapur në start screen është edhe me shtyp tastin Windows që gjendet në pjesën e majtë në ekran apo në këtë pjesë këtu. Klikojmë edhe nëse kemi një opsion të hapur, prap kalojmë në screen, në start screen. Kemi edhe mundësi me kalu edhe përmes tastës Windows dhe tasti Windows dhe shkronja D. Edhe kjo është një opsion tjetër. Kemi mundësi edhe të rregullojmë disa parametra, kryesisht parametrat rregullohen përmes opsioneve të setting, që thamë më herët, gjendet në pjesën e majtë, në fakt pjesën e majtë të ekranit, ndërsa në pjesën e djathtë në këtë rast dhe me anë të cilës neve këtu kemi setting. Klikojmë setting edhe në këtë rast mund të personalizojmë pamjen duke klikuar në personalization. Klikojmë edhe kemi opsione të ndryshme të cilat mund të përzgjedhim. Në momentin që klikojmë, pak a shumë kjo më pëlqen. Nëse jo, zgjedhim tjerat edhe në rastet poshtë është përpavia, është fjala për përpavin, me personalizu përpavin si për dëshirave. Kjo nuk është shumë e rëndësishme, megjithatë është e nevojshme me mësu. Nëse zgjedhim në këtë rast apo ose color, opsione të ndryshme. Kjo mund të bëhet varësisht prej mundësive tjera. Kemi raste kur nuk punon me kompjuter, është mirë të vendosim ngjyra. Prap këtu kemi të bëjmë atën me ndryshue diçka që ka të bëjë me pamjen e ekranit, lock screen. Edhe prap kemi opsionin setting. Në këtë rast kemi change PC setting, klikojmë këtu, edhe në paraqiten opsione, 3 opsione,
Lock screen, account screen, lock screen është këtu, account screen dhe pictures password. Nëse klikojmë te lock screen, atëherë delën disa buzë tjera, përzgjedhëm njërin prej tyre, piano është keq, apo browse, kur kemi mundësi, ose kemi një figurë, ose fotografi tonën, që mund të qesim në pamjen e ekranit. Pastaj gjitha edhe këto tjera, opsionet tjera që kemë më parë, account screen edhe picture screen është e njëjta, klikojmë mbi ato dhe kemi mundësi me ndryshu pamjet.